Një nga njerëzit që t'jep shumë forcë, besoj është edhe miku, shoku yt më i ngushtë ose një ndër më të ngushtët, Aleksi. Ai ka qenë i pranishëm në jetën tënde edhe në momentet më të vështira. Por në çdo moment. Por jo vetëm që po të ndjek, po ka vendosur të ta kthejë, le të themi. Ma ktheu Borgjin. Na ka dërguar një mesazh për ty. Ma ktheu Borgjin. Çfarë mund të them mund tjetër për Jessin? Shiko, e bukura është që unë me Jessin kemi krijuar një miqësi kaq të ngushtë, kaq të afërt, kaq të dashur, saqë unë kur nuk do të lodhem së përsërituri dhe si i shprehur Jessit se sa shumë e dua, sa shumë e vlerësoj, sa mirënjohje, domethënë një mirënjohje të pafund që unë kam për të dhe janë gjëra që unë mundohem t'ia them çdo ditë, çdo moment sa herë që jam me të, sepse Jessica Polo është një bekim në jetën time. Është një nga ata personat që praktikisht na kanë gjitur 100% sekondën e parë, domethënë. Dhe që të dy jemi persona të komplikuar. Është një nga njerëzit më të jashtëzakonshëm që unë njoh, është një nga këngëtarët më të mira në Shqipëri. Dhe është një nga njerëzit me zemër më të madhe që unë kam njohur ndonjëherë në jetën time. Dhe dua që të jetë në jetën time gjithmonë, në çdo moment, siç ka qenë. Absolutisht, në momentet bukura, në momentet të dhimbshme, në momentet të turpshme, si për shembull kur dola nga sonda në spital. Gjithsesi, është një nga ata personat që sa herë që zgjohem në mëngjes them, shqyr Zotit, domethënë që kam një person si Jessi në jetën time dhe me zi po pres të shoh se çfarë ka rezervuar jeta për ne të dy, sepse e di që kemi shumë plane, kemi shumë gjëra që duhet i bëjmë. Të dua jashtëzakonisht shumë, jashtëzakonisht shumë. Dhe të vazhdoj të dua, siç e kemi thënë, deri në ditën e fundit të jetës time, sepse nuk të shqitem, nuk të ndaj. Po, shpirt, ama nëse e mirë.